Pas deklaratave të përsëritura të kryeministrit Rama për lirimin e plazheve publike të zaptuara, aksioni vijon. Publiku çdo ditë ka më shumë hapësirë për të shijuar ditët e nxehta të verës në breg të detit. Për kreun e qeverisë Edi Rama, kushdo që ka zaptuar hapësirat në vijën bregdetare që është në dispozicion për publikun, do të përballet me reagimin e policisë. Në postimin e së martës në rrjetet sociale, Rama kujton edhe nismën e qeverisë, që do të kalojë për diskutim në parlament në vjesht, sipas së cilës administrimi i plazheve që deri më tani u takonte bashkive, do të jetë kompetenca e qeverisë qendrore. Zaptuesit e plazheve po përballen kudo me policinë e shtetit, por ligji i ri për vijën bregdetare do të sigurojë që ata të mos guxojnë ta sfidojnë më qytetarin dhe shtetin. I koduar me emrin Plazh i Lirë, operacioni këtë të martë është ndalur në bregdetin e Shëngjinit dhe Velipojës. Forcat e policisë liruan dhe vunë në dispozicion të pushuesve rreth 4500 metër katror plazh, pronë publike të zaptuar në mënyrë të kundërligjshme nga 6 subjekte. Sipas të dhënave, mësohet se u sekuestruan rreth 450 shezlon dhe 250 çadra, ndërsa u proceduan penalisht 6 tetas për fshehje të ardhurave dhe mospagim të taksave dhe tatimeve, nga të cilët 4 në Shëngji dhe 2 në Velipoj, e me styre drejtori i taksave dhe tarifave vendore në bashkinë e Lezhës. Kryeministri Rama ka paralajmëruar se plazhet publike janë një pasuri kombëtare që i takon popullit dhe pushimet u takojnë njerëzve, jo abuzuesve të çdo kategorie, nga tregtarët që nuk lëshojnë kuponat tek harbutët që zaptojnë plazhet dhe deri tek zyrtarus shtetëror e pushtetar vendor, të cilët në vend të detyrës ndaj vendit dhe pushuesve u bëjnë qoka dëmtuesve e zhurmuesve.